Daj, Arben Ahmetaj dhe Mirel Mërtirit. Përshëndetje në Ersil, pra në është një procedurë cila nisi ditën e premte, pra në datën 23 dhe përfundoi ditën e sotme nga ana e prokurorisë së posaçme, për tashmë të gjithë janë marrë të pandehur në lidhje me dosjen 277 fraksion 1 që nisi si rezultati i hetimit për incineratorin e Elbasanit, por pas kallëzimeve që është bërë për zotin Ahmetaj dhe këqyrjes që është bërë kompjuteri dhe të Klodian Zotos dhe verifikimeve të tjera që janë bërë, dhe ku zoti Ahmetaj u akuzua dhe dha sqarime, prokuroria e posaçme pasi e mori nën hetim dhe pasi ka hetuar për një periudhë të gjatë kohë, për afro një vit, ditën e sotme zyrtarisht u ka komunikuar akuzat, pra e ka marrë të pandehur dhe u ka komunikuar akuzat të gjithë të personave të përfshirë në dosjen 277 fraksion 1. Pra bëhet fjalë për zotin Ahmeta, ishte zëvendës kryeministri, i cili është në arrati dhe është shpallur në kërkim tashmë se pasi ndaj tij ka mas sigurie arrest në burg, ai ka akuzat e ngritura, janë komunikuar akuzat të cilat fillimisht është janë ngritur që në momentin që ishte person në hetim, pra bëhet fjalë për korrupsion, pasim parash dhe shpëtërim detyre, ndërkohë që pa akuza nuk kanë mbetur dhe personat të cilët e kallëzuan atë, bëhet fjalë për biznesmenët Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, të cilët e kanë akuzën e korrupsionit në bashkëpunim dhe pastrim të produkteve të veprës penale. Pritet tashmë që t'i komunikohet akuza dhe ish bashortes të zotit Ahmetaj, pasi dhe ajo u paraqit ditën e premte, por si dhe për të procedura nuk u zhvillua, pra pritet të paraqitet ditën e sot dhe nuk dihen akuza që mund të rëndojnë mbi të, pasi edhe ajo ka qenë një person në hetim, por ditën e sotme së bashku me avokatin e saj është thirrur dhe ajo për të njohur me përfundimin e hetimit, por me akuzat ndoshta që prokuroria s'pak do t'i komunikojë dhe asaj në lidhje me këtë hetim që ka nisur për dosjen 277 fraksion 1. Pra kjo dosje tashmë do dërgohet në gjykat, pasi janë komunikuar edhe akuzat, pavarësisht se zoti Ahmetaj është në arrati. Nuk është faza që dosja të tërgohet në gjykatë, është thjesht procedura ku personave të cilët janë hetuar nga ana e prokurisë u merren të pandehur, komunikohet akuza, ndërsa përfundimi i hetimeve nuk bëhet në këtë moment, pra do të ketë të tjera veprime të prokurisë, nga informacionet që kam, hetimet janë zgjatur deri në muajin qershor, dhe ndoshta brenda kësaj periudhe dosja mund të kalojë në gjykat. Pra nuk jemi në përfundim të hetimeve, por jemi thjesht në komunikim të akuzave dhe marrjen të pandehur zyrtarisht të gjitha këtyre personave të cilët kanë qenë të akuzuar dhe për incineratorin e Elbasanit dhe për të fierit, por ndërkohë që është një fraksion tjetër ajo për cilën akuzohen dhe në këtë rastin konkret e kanë akuzën e korrupsionit në bashkëpunim bashkë me zotin Ahmetaj, por dhe të pastrimit të produkteve të veprës penale. Pra është fraksioni dosjes së Elbasanit, pra është një tjetër dosje dhe një tjetër akuzë që ngrihet sidomos ndaj Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit. Pra ky është episodi 6 që akuzohet zoti Arben Ahmetaj. Në fakt, zoti Arben Ahmetaj është episodi i parë, nëse mund të them, që akuzohet. Pra është episodi ku dosja e Elbasanit të kaloi me fraksion pas kallëzimeve që janë bërë në drejtim të zotit Ahmetaj. Siç dihet, pra ka patur disa kallëzime ndaj zotit Ahmetaj, kur të paktën personat të cilët kanë qenë dhe ata janë akuzuar për dy inceneratorët e tjerë, kanë akuzuar dhe zotin Ahmetaj si të përfshirë, por deri në ato momente zoti Ahmetaj i ka mohuar akuzat, ai ka ardhur dhe është paraqitur në prokurori ku ka dhënë dhe sqarime, ku ka pretenduar që nuk ka patur lidhje me këto akuza, por gjithsesi është fraksioni i asaj dosje ku është vërtetuar që dhe zoti Ahmetaj ka kryer veprë penale të korrupsionit, pra janë hetime të shumta dhe sekuestrat që janë bërë nga ana e prokurorisë së posaçme. Bëhet fjalë sekuestro të pasurive, të pronave, të dy vilave, një vilë në Hamalaj dhe një vilë
në palas, po megjithëse është të paktën përvilën në palas, megjithëse gjithmonë është kundërshtuar nga ana e bashorte, të ish bashorte zotë Ametaj, që nuk është pronë e saj, mi tha të prokuria posaçme mendojnë të kundërtën dhe ndoshta mund të jetë kjo një nga arsye që ndaj saj ndoshta mund të ketë një akuzë ditën e sotme, pra nuk flasim me dot me siguri pa e verifikuar, por ajo që kemi verifikuar është fakti që ajo është thirrur së bashku me avokatin e saj mbrojtës. Mirë, unë të falenderoj, falenderit Keti për gjitha këto informacione, do të jemi...